السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيما راني بيوتي تياتر، ثوت بيوتسي، ثوت ني بيوتي بير نازنغا جروبي اورورا تشا ثوت يام يدرغو ريزورت. يام يدرغو ريزورت. بسم الله الحمد لله واحد هو وبعد. راني تات نوكي نيوفر ثوت كوشان كتا. كم دجو ديش كابر تا بو نوك نوك كم هولم توشم. Mi po ajo që ka është rëndësishme me ditë, ajo që ka është rëndësishme me ditë, pretendimi i pejgamberllokut është mëkat shumë i madh. Dhe është gënjeshtër. Është gënjeshtër. Allahu azza wa jalla, pejgamberi i tij ka bërë kështu. Mi po ajo që ka është shumë rëndësishme se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar se mas tij ka më pas njerëz që kanë më pretendu pejgamberizmi. Andaj nuk është diçka e re për neve, nuk është e çuditshme. Kam me pretendu njerëz që kam i thonë vetit unë pejgamber i Zotit. Muhamedi sa para 1400 vjetë e ka paralajmëruar këtë çështje. Qysh? Prej se ka arë se pejgamber. Dhe ka ndodhë që mas vdekjes pejgamberit, sa sam sigur se Muselime el-Kadhabi, Muselime gënjeshtari, rëndësi që i kanë qutë, edhe ka luftu musliman, u munua disa i ka marrë disa surët Kuranit, i ka shtremue, edhe kinse i ka narë shpallë për Zotit e kështu më radhë. Andaj nuk është e çudi kjo për neve. Mi po Allah gjelë që ka thënë Kuran, thëtë ma kene Muhammedun eba ahadin. Muhammedi nuk ishte baba jaskujt, mirë i gjelikum, walakin Rasul Allah jo khatëm e nëbijin, mi po ishte i dërguar i Allah dhe vula pejgamberve. Muhammedi e sasam është vula pejgamberve. Nuk ka më mësë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pejgamber. Deri në ditën e gjykimit. Ai të Kur'anit Allahu azza wa jalla thotë, që s'ka më pejgamber dërguar prej Allahut azza wa jalla. Kur'ani që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me to është libër për këtë njerëzimin. Për këtë popull. Këtë popull i kanë për obligim i përgjigj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë njerëzimin deri në ditën e gjykimit, pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë pejgamber vetëm te arabët. Dhe vetëm të këpopli i vetë, po ka orë për kejt njerëzit. Për njerëzit edhe për e gjendë. Thakalejnë. Për njerëzit edhe për e gjendë. Dhe të vëkati me nëbin është vulla pejgamberve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, qka? Thotë, vëkuti me bi e nëbijin. Thotë, pejgamberllëku është vullos me mu. Ka përfundu me mu, ka përfundu. Për kishka pretendimet e tyre, janë pretendimet kota, edhe kësi njerës që kanë me pretendue pejgamberllokun ka me pas. Mirë po, el haqu, haq, e vërtetë është e vërteta gjithmonë është për para, ecë, edhe nuk nalët, kurse kota edhe rësira del nga këta tipa shfaqën dë njerë, mirë po gjithmonë tretët, zhdukët edhe harrohet. Allahu azza jall na e ruajt udhëzimin që na i ka dhënë, edhe na boft të mundur që mos më vdek dyshe veç se musliman. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.